Mirë mrama, miqë të mi të TikTokut. Me këtë mesazh, ju bëj dhe një thirrje. Këtë ditë, 577 vjetorit të Besnjës Lezhës, të bashkohemi nesër në idealet tona në protestën më të fuqishme që ka njohur vendin. Kjo është një protest për çdo qytetar. Është protest në radhë të parë e çdo të riu. Është një protest me të cilën duam të japim mesazhet se do mbrojmë të ardhmen tonë në këtë revolucion. Por revolucionet kanë dhe duhet të kenë udhëheq të rit, guximin, qëndresën, idealet e tyre, ëndrat e tyre të bukura. Ju ftoj nesër të gjithë së bashku të protestojmë në ora 12 në bulevardin Dëshmorët e Kombit.